Ajo që ju bëni, nuk matet me asnjë para që ju merrni. Sepse ju vini vjetën në rrezik dhe jeta nuk ka çmim. Unë e kam vendosur mbi kushtetut, zotri. Edhe ju e keni vendosur mbi një flamur që jeni betuar. Edhe do t'i rrim kësaj bese deri në fund. Atë dheu do t'ju jetë gjithmonë në borx, zotri. Sa do që t'ju paguaj. Sepse ajo që bëni ju nuk matet me para. Terezoj ministre, kjo është vizita juaj e parë si ministre tek trupat tona në Afganistan. Si gjetët çunat atje? I gjitha mirë, me humor të lartë, të negatishmëri të plotë, të krenarë për detyrën që bëjnë, shëndet të mirë, besoj që jam e knaqur për atë që ka pashë dhe shpresoj shumë që dhe ata të kenë betur të knaqur nga kjo vizitë. Patë dhe një sër takimesh me krerë të lartë të ISAF-it, cilat ishin disa prej tyre dhe mesazhe që morët? Më spari me gjenerale me katër yje, komandantin e ISAF-it, gjenerale cilin kam pasur fatin të atakoj edhe në disa ministeriale. Shumë e rëndësishme mesazhi që ai përcolli tek unë, ata janë shumë të kënaqur me forcat tona speciale, me të gjithë atë trup pjesë e forcave të armatosura të Republikës së Shqipërisë, të cilët janë këtu prezent, bashkëpunojnë me ta, përpiqen të plotësojnë të gjitha detyrimet që NATO ka në mision sa të vështira që dhe fisnik, si që është misioni ISAF. Në të fundit, cilë është mesazhi që ju personalisht i dhatë trupave tona këtu në Afganistan, në fund të vizitës? Atë çka ata bëjnë sot është në nderin, jo vetëm të forcave të armatosura, por është në nderin e Shqipërisë dhe të shqiptarëve kudo që janë. Ndaj këtë mesazh jam munduar t'ja përçoj forcave tona speciale, jam munduar t'ja përçoj MAT-5-s, Eagle-8-s që janë edhe emrat e misioneve tona këtu, për t'i dhënë atyre jo vetëm këtë mesazh, por për t'i dhënë më shumë një mesazh Shqipërisë dhe shqiptarëve kudo që janë. Forcat e armatosura në detyrimin e tyre kushtetues dhe ligjor dhe në respekt të qenit pjesë e një armate të tërë që quhet NATO, janë nderi i Shqipërisë, janë nderi i këtij organizmi sa politik aq dhe ushtarak që ekziston sepse dhe ka një mision të vetëm, demokracinë kudo dhe për këdo. Ndaj, një mesazh tjetër që duhet t'i jap politikës shqiptare nga Kabuli i largët është lërini forcat e armatosura jashtë diskutimeve politike, le të mundohemi që këto forca të mund t'i mbështesim për të rritur profesionalizmin e tyre, për të rritur mungesat që ata kanë pasur në vite për shkaqe që tashmë ne i dim dhe të mund të jemi, ashtu siç dhe jemi konkretisht këtu, pjesë e denjë e kësaj force e cila e them. E konsideroj aleancën një forcë sepse e tillë është sa politika aq dhe ushtarake për në respekt të detyrimit kombëtar dhe ndërkombëtar që këto forca kanë, sjelljen e paqes, qoftë edhe në një vend të vështirë dhe të largët siç është Afganistani. Anoni vini sërish të shihni së shpejti? Keni ndonjë plan tjetër? NATO është në një proces i cili do të ketë në përbërje të saj brenda këtij viti dy momente shumë të rëndësishme. Ministerialin e fillimit të qershorit dhe pastaj samitin e Wellsit. Do të merren vendime të rëndësishme që kanë të bëjnë me të ardhmen e operacionit ISAF, me të ardhmen e Afganistanit, me të ardhmen e forcave të armatosura apo forcave ushtarake prezente kudo në Afganistan, por dhe me probleme të rëndësishme, madje shumë të rëndësishme gjeopolitike, siç është ardhmja e Ukrainës, siç janë problemet në Siri apo kudo ku sot në botë demokracia është fragile, aty kudo në botë sundon një sistem i cili nuk është demokratik apo ku ka luftra të natyrave të ndryshme. Besoj që bazuar në vendimet politike që NATO do të marrë në këtë rast, ne do të mundsojmë edhe vendimarrjen tonë lidhur me të ardhmen e trupave tona këtu, por edhe me atë çka alianca dhe aleatët do të bëjnë në të ardhmen me demokracinë në botë. Zoti General, është vizita e disa që ju bëni në trupat tona në Afganistan. Si gjithë të qunatan këtë radhë? Është vërtet që
kjo është vizita ime e tretë ose e dytë ose e tretë, më mirë të themi. Dhe interesante është të vësh re faktin që ka një ndryshim cilësor në shërbimin e trupave tona në Afganistan. Nga vizitat e mia të mëparshme, vë re që ne kemi rritur shërbimin cilësor për sa i takon zinxhirit komandimit në trupat e ISAF-it. Në vizitën timet më parshme, ne nuk shërbenim në ekipin këshëllimor të ushtrisë afgane, ndërsa sot, si kunder e ndoqëm së bashku, neve këshillojmë shtabin e një brigade afgane, pra bëjmë thelbin cilësor të rritjes dhe funksionimit sa më mirë të forcave të sigurisë afgane, të cilat me kalimin e kohës do të marrin në dorë sigurin e këti vëndi. Pra vurare me krenari që dhe komandanti General Danfordi dhe gjithë zinxhiri i komandimit në operacionin ISAF thanë fjalët më të mira për trupat tona dhe kjo na bën të ndihemi vërtet mirë krenar për shërbimin që ofrojmë në këtë operacion. Ka një mesazh përfundimtar për mbylljes nëse mendon që ka. Qëllimi i vizitës son në Afganistan ishte për të mbajtur premtimin e kaherëshëm që përveç merakut të përditshëm që kemi, komunikimit të përditshëm, mbështetjes përditshme që ju japim trupave tona, është tepër e rëndësishme që t'i takojmë ata dhe fizikisht. Është shumë më ndryshe takimi sy-m-sy, kur tregon mbështetjen, tregon përkrahjen dhe se sa realisht krenar jemi për shërbimin e tyre këtu në Afganistan. Njëkohësisht ju tham që të ndjehen të qetë në punën e tyre të përditshme, në shërbimin e tyre me sakrifica, sepse kanë gjithmonë mbështetjen e shtabit përgjithshëm të forcave të armatosura, të Ministrisë Mbrojtjes, dhe janë gjithmonë në qendër të vëmendjes sonë. Të jenë krenar për atë që bëjnë. Profesioni që kanë zgjedhur është një profesion nga më të vështirët, por është një profesion që vihet në shërbim, që në radhë të parë vë atë dheun, shërbimin ndaj popullit, pavarësisht se sa mijëra kilometra larg ti shërbehet.